Profeti a.s. ishte I dite me shokët e tij. Edhe I tha, për shokët e mi, ndërto ishte Omeri, Aliu, Ebu Hurajra, disa nga shokët më të afërt. Tha, o shokët e mi, kanë nga njerëzit, është I gjë shumë e bukur. Kjo që I tha, edhe kjo që do shpjegojmë. Tha, kanë nga njerëzit me gjhullun fil ardi. Tha, që nuk njihen tokë, janë anonim, nuk I njihet çdo kush. Ndoshta në familjen e vetë dhe në fisin e vetë ka raste I nëmlecojnë. Ma'rufun fi sema, por tha shumë të njohur në qell. Që nënkupton që I madhi Zot I ka njerëzit e dalluar ti, nga të dashurit e ti, nga të përzgjedhurit e ti, për shkak të veprave të mira që bëjnë. Kurse njerëzit në tokë, në situatat ndryshme, në ideologji të ndryshme, në qytetrime të ndryshme, nga që s'kan para, s'kan pushtet dhe s'kan famë, I nëmlecojnë. Dhe I lenë në mendimin e tyre të përjashtuar nga shoqëria. Kurse profeti a.s. dha një koncept gjigant të madh, siç ka thënë në raste të tjera, nuk ka dallim I bardhi nga I ziu. Ai me pushtet nga ai që s'ka pushtet, s'ka dallim I pasuri me të varfrit. Gjithë që I madhi Zot përpara tij janë barabartë. Pastaj këto që I përmendëm janë varet se si të ka kriju vetë ai, edhe varet si të vinë situatat e jetës. Tha, o shokët e mi, të panjohur janë në tokë, shumë njohur janë qell. Kjo hap për ne të gjithë bashkë një dimension që vëlla dhe motër të begatoft I madhi Zot, mos në vlerëso asnjë nga njerëzit e Zotit. Ku e din ti se cilin Zoti ka të dashurin e vet. Dhe profeti për mos ta lënë si koncept të përgjithshëm e konkretizoi, se nuk e filloi kot bisedën kështu. Tha, ju tregoj unë sot juve për një, I cili quhet Ewais. Tha, ky është ndërto që ju nuk e njihni. Aty ku jeton nuk e vlerësoj, por Zoti I gjithësisë e don shumë. Kush ishte Ewaisi? Ishte I person I thjesht në dukje, jetonte në Yemen. Pejgamberin Muhammed a.s. nuk e kishte takuar ndonjëherë dhe pejgamberi atë nuk e kishte takuar. Po çlidhje kishin, nga u informu profeti për atë. Urtësi mbas urtësie, bukuri mbas bukurie, koncept si perla mbas perlës. Se kishte takuar asnjëherë. Tha, profeti a.s. Tha, Ewaisi është njëri prej tyre, jeton tha në Yemen, I përmendi emrin e fisit. Tha, ka pas një smundje, smundjen e lëkurës, I është lut Zotit gjithësisë ta shëroi dhe e ka shëruar në çast. Deri në këto nivele ishte Ewaisi. Sa I lutej Zotin, çast ja pranonte. Dhe I ka thënë, tha, Zotit gjithësisë, se kështu është kur krijon një lidhje me atë, me të madhin që ka fuqi për çdo send. I ka thonë, I madhi Zot më shëro nga smundja e lëkurës. Smundja e lëkurës ishte një smundje shumë e rëndë sa edhe njerëzit fillojnin dhe kur ajo merr për masa të largohen, nuk duan të kenë afër. Pra bëhesh I bezdis edhe bëhesh problem. Se mos po janë gjithë smundjen apo njerëzit kanë merak për teje. Tha I u drejtu shumë Gjusi Suprem. Tha I madhi Zot më shëro, por tha një shenjë të vogël të smundjes ma lën trup. Pra I shenjë, ka thënë profeti e ka një shenjë të smundjes që ka pasur sa një dirhem, sa një leku vogël në madhësi. Tha, ma lej madhi Zot atë në trupin tim, që sa herë ta shikoj të kujtoj që tim ke shëru dhe të falenderoj për atë që ke bërë ndaj meje. Se ju begatoft I madhi Zot, unë I pari dhe ju që më dëgjoni, shpesh harrojmë mirësitë të madhit Zot. Ai na ledhaton dhe na përgëdhel me të mirat e tij. Ne harrojmë ato dhe llastohemi dhe kërkojmë gjithmonë më shumë, pa I thyer asnjëherë kokën me thon faleminderit I madhi Zot që deri në këtë moshë, deri në këtë çast, më ke mbuluar me të mirat e tua. Ewaisi ishte prej këtyre. Tha I madhi Zot më shëro dhe ma lën një shenjë në trupin tim që ti kujtoj pranimin e lutjes dhe të falenderoj për mirësitë e mëdha që më ke dhënë.
Dhe profeti pastaj e përmlodhi koncentratin e gjithë asaj që po thoshte. Tha e ka një nën. Vetëm atë ka. Nënën. Tha shumë respektues i madh është ndaj saj. E Zoti e ka bërë nga dashurit e tij për cilët s'ka frikë për to dhe të shprit. Shlidhje pati profeti alayhis salam që pa e taku asnjëherë Ewaisin dhe pa u taku asnjëherë me njëri tjetrin dhe pa dëgjuar nga askush për të. Kjo është thënë ulemat e Islamit dhe një argument i pakontestueshëm i profecisë pejgamberit Muhammed alayhis salam që fliste për atë fshetën që se dinte askush, ai vetë Ewaisin se kishte taku asnjëherë dhe dinte detaje nga jeta e tij. Pse? Shlidhje pati që përmendi veçanërisht Ewaisin, sepse Ewaisi kishte nënën gjallë. Shumica e komentuesve të Islamit thonë nëna ishte e verbur, ishte e smur, ishte e fiksuar mbas Ewaisit. Donte gjithë ditën të rinte me të, donte të bisedonte me birin e vet. Kushdo të vinte me ndihmu nuk pranonte, në gojën e saj ishte vetëm një emër, Ewaisi, djali që e kishte rit. Donte ta ndjente djalin afër, u kënaqte vetëm kur bisedonte me atë, donte të ndjente vetëm erën e birit saj dhe nuk pranonte ndihmë nga askush tjetër. Ewaisi kur u shpërnda Islami nga Mekka, Medina e me radhë shkoi deri në Yemen, e pranoi fuqishëm, me logjik dhe me shpirt dhe me zemër të pastër Islamin. Dhe filloi të marrë dituri kur shkoi pastaj dhe Muadh ibn Jabal që e shpërndante atje Islamin, siç e kishte mësuar vetë pejgamberi Muhammed alayhis salam, dhe ai u dashuroi me Islamin dhe u dashuroi me pejgamberin Muhammed alayhis salam dhe kishte i ëndër në jetë. Tha ëndra jetës time është shkoj nga këtu sa të jetë gjallë pejgamberi, ta takoj një herë, ta përqafoj një herë, ta shikoj një herë, e le të vdes pastaj. Dhe sa herë ndihmonte në, e mbante në krah nënën, sa ishte e verbër, nuk e se do të vetë dhe e smur. Dhe mbasi ja plotson të gjitha që kishte ajo nevojë. I thoshte në fund fare, nën, biri jot ka një ëndër, biri jot ka një gjë të veçantë shpirt. I thoshte ajo, çfarë ëndër ke ti? Tha ta takoj një pejgamberin Muhammed alayhis salam. Nën i thoshte, nuk jetoj dot më, duhet shkoj në Medinë ku o profeti, ta takoj një herë atë, ta përqafoj, të bisedoj një herë, edhe mjafton një jeta për mu të më kesh tu nuk do lëviz as i qast. E nana sa herë ja bënte këtë muhabet i thoshte, jo e se unë nuk rri do të asi sekund për ty. Dhe u fut dilema e madhe. Dashuria e pafundme për pejgamberin për të ataku alayhis salam, edhe nana që i thoshte jo, dhe ai kishte dëgjuar që në Islam respekti ndaj nënës dhe babait është eksplicit i pa negociueshëm. Respekti ndaj wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Tha caktoi Zoti i gjithësisë ta adhurohet ai një dhe një vetëm, ndaj nënës dhe babait, ndaj prindërve respekt absolut. Dhe u fut në dilemën e madhe. Shkonte pa lejen e nënës, ke i dashur i zemrës tij pejgamberi Muhammed alayhis salam, ta takonte herë, ta përqafonte herë dhe tu kthente, apo t'ju binte nënës, ajo thoshte Ewais usri do t'i ças me ty, jo ditë të tëra që do t'ikësh deri në Medinë, nga Jemeni ishte larg. Edhe ai me lot ndërsy tha, o Zoti i gjithësisë, ëndra më e madhe e jetës time, dashuria më e madhe që kam shpirt, po bëhet për mua e pamundshme. Por i madhi Zot, midis pasionit dhe dashurisë për të takuar pejgamberin Muhammed alayhis salam dhe midis urdhrit tënd hyjnor me respektu nënën dhe babain dhe me ju bind atyre për çdo gjë që ato kërkojnë, veçanërisht kur ato janë në moshën e pleqërisë, veçanërisht kur ai është i verbër, veçanërisht kur ai është i smur. Nuk guxon më të vlasi fëmia. Tha u zgjodha i madhi Zot ri me nënën. Dhe nuk e takoi dot pejgamberin, por Xhebrail e mini nuk ngeli indiferent. E threti madhi Zot dhe i thot, Ewais i zgjodhi nënën siç ka urdhëruar, lajmëroje ti pejgamberin Muhammed alayhis salam për vlerat dhe dashurinë që kam unë për Ewaisin. Dhe zbret Xhebrail e mini dhe kjo ishte arsyeja pse profeti alayhis salam ja shpjegon shokëve të tij që ka njerëz që në tokë mund mos njihen, mund mos kenë famë, mund ndoshta të ketë raste ti në mbletësojnë, apo të shohin si njerëz pa përvillshëm, por ke i madhi Zot në qiell, ato kanë një famë të madhe. Ai sa u luste, Zotin çast ja pranonte.
Dhe profeti kur shpjegoi për cilësitë e Uwaisit, ju drejtu Umar ibn al-Khattabit, një nga njerëzit më të devotshëm që ka historia botërore. Tha, Omer, nëse të vjen fati, shikoje si e kishte lartësu Zoti këtë njeri. Omeri ishte i përgëzuar me xhenet. Omeri ka dhënë kontributo për Islamin si pak rrallë njerëz në gjithë historinë botërore dhe njerëzit që kanë shoqëruar pejgamberët më përpara. Për drejtsinë e Omerit, fleti meti Islam për 1400 vjetësh. Me fillu me i numëru kontribute dhe ai për Islamin, s'mundemi do të gjithë sa jemi këtu. Por, qive pejgamberi Muhammed a.s. tha, Omer, nëse të bjen shansi, të bjen fati, ta takosh e Uwaisin, kërkoj të bëj lutje për ty, edhe thuj atij, ti thot Zotit, të fali gjinafet që ke bërë. Po e tani çfarë famë. Edhe vdes profeti a.s. Nuk e takon e Uwaisin. Pastaj vjen Ebu Bekri, drejton muslimanët, vdes. Ndërkohë që e merr drejtimin e muslimanëve Omeri, vdes nëna Uwaisit. Dhe ai u liru. Tati, profeti Muhammed a.s. që të panoram, ja kështë të tregoj madhi Zot se s'ka mundësi të ndërlidhen gjithë gjërat kështu. A Omer, nëse e takon, lot jo atij, kërkoj atij të lutet ke i madhi Zot për ty. Pra tregonte në këtë rast famën e madhe se Uwais el-Qarani, sa i ngrente durët, i madhi Zot ja pranote në çast lutje. Shikoje për nga fama, shikoje për nga madhështia njerëzore që kishte, imagjino të kesh një armë kaq fuqishme, ti thushi dëshirë të madhe Zot të realizohet në çast. Fa subhanallahu al-azim, për nga besimi dhe devotshmëria dhe lidhja me Zotin e gjithësisë. Dhe Omeri i madh sa herë boi haxhi, kur vishin nga Jemeni, përveç gjërave të tjera që kishte, i thoshte, a është një me emrin e Uwais el-Qarani në kishush? Kaloi vit jo, kaluan 2 vjet jo. Ndërkohë që vdiq nëna e Uwaisit, ai gjën e parë pejgamberin se takoi dot, po u nis për naç. Dhe kur vishin grumbull nga fiset e ndryshme. Dhe Omeri shkoi ke fisin cilin kishte tregu profeti. Dhe i tha, erdhi i pari, kërkoi të parin e këtij fisi, erdhi ai me madhështi. Se nga herë njeriu ti duket vetja i madh, në fakt ke Zoti mund të jetë shumë i vogël. Nga herë ti duket vetja i vogël, mund të kesh shpesh të padiskutueshme me i madhi Zot. Lidhja kryesore është me atë. Erdhi ky i pari i fisit dhe kishte nder të madh që e kishte thirr vetë Omeri i madh. Kur u përmendë fjala Omer, Kisra i Persis dhe Kajseri i Bizantëve dridhej nga frika dhe drejtësia e tij. Edhe e thiri Omeri dhe i tha, merrni fati të takoj nga afër. Dhe i tha, a je nga ky fis po, a je ti i pari i fisit po? Tha, Uwais el-Qarani, a është me ju? Tha, Uwais. Ne kemi lënë, tha, në periferi të Mekës, se kemi kafshët që i kemi marrë me vete, dhe i po liruan ato. Pra, ja ku jam unë, s'ka nevojë për ato. Dhe Omeri tha, jo, se Omeri ishte i drejtë për drejtë. Kishte ekuivok në bisedë. Jo, tha, ai është më i mirë se gjithë ju. Atë du tha, jo ty. E tha, që don se jam unë i pari i fisit. Ai është një. Imagjinoj kemi lënë që të ruaj kafshë, ai ishte modest ai. Ai më vërtet i madhi zot çase për menduan, po si ashtë shfaqja skurt. Ai bënte sikur ishte si gjithë tjerë, në fakt ishte i dalluar për tjerë. Ai se dinte në fakt që pejgamberi Muhammed a.s. ka folë për atë. Ai nuk e dinte deri në këtë kohë. Tha Omeri, më thoni ku është eksaktësisht, shkoj unë të takoj atje ku është, ose të vija i të takoj mu, për mua nuk ka si problem, unë atë du me taku dhe mjafton, ky vit për mua. Edhe takon Uwais. Vjen Uwais i thjesht, modest, me mendimin që edhe Omeri s'dinte që famën dhe lidhjen e madhe që ka ai me të madhin Zot. Nuk e kishte iden që profeti ja ka shfaq shokëve vetë me emër dhe me cilësi dhe me të gjitha. Dhe Omeri i drejtohet e çudit e Uwaisit, tha, a jeti Uwais nga filan fis? Tha, po unë jam dhe e pa drejt për drejt. Tha, a jeti që ke pas smundjen e lëkurës dhe i e lut madhi Zot dhe të ka shëru dhe i dha detajin dhe tha, kur të ka shëru i ke kërku që të lej shenjë trupin tënd, që të përkujtosh ti për mirësit e të madhi Zot që të ka dhënë gjithë jetën dhe që të shëroj dhe të ka bërë si njerëzit e tjerë dhe ti do sa herë ta shohësh këtë shenjë të falenderosh madhin Zot dhe Uwais u çudit fare se si i dinte Omeri këto detaje. Tha, po unë jam,
Tha jeti që e ke pas nënën gjallë dhe respektues i madh ke qenë dhe ke dash të takosh pejgamberin Muhammed alayhis salam dhe nga respekti i nënës se nuk lente ke lënë takimin me profetin e ke net respektues gjithë jetën derisa ka dhënë frymën e fundit nëna. Tha un jam, tha pejgamberi Muhammed alayhis salam na ka lajmëruar për ty. Lutu për mua. Uvejsi kur shpalosi gjërat kryesore të jetës mbeti i çudit. Ai e dinte lidhjen me të madhin Zot, por nuk e dinte detajet që i ka shpjeguar profeti. Tha Omer, tha ti je më i mirë se unë. Shikoje, modestin. Tha Omer, ti je më i mirë se unë. Ti lutu për mua ke i madhi Zot. Jo, i tha Omeri, profetin ka thënë, nëse e takon Uvejsin, thuj të lutet për ty. Edhe ngreti durat dhe tha i madhi Zot, fale, më shiroje. Bekatoi Omeri mua dhe gjithë umetin e pejgamberit Muhammed alayhis salam. I thot Omeri tani, tha o Uvejs, çfarë duhet? Thuaj pash madhin Zot. Çfarë kërkon? Çfarë mund bëj për ty? O i dashur i madhin Zot. I tha ai asgjë. Shumë është kjo prisi besimtarëve. Unë kam dash mos mjoj askush, ti më bëre të njohur. As këtë që më bëre nuk e doja. Se mjafton lidhja e sinqertë që kam me madhin Zot, s'du ta marrin vesh njerëzit. Edhe ndodhi pastaj që gjithë njerëzit që e dëgjuan, e Uvejsi u kthye. Për të hik, njerëzit nuk e lenin. I shkonin dhe i thonin, lutu dhe për mua. Ai thoshte Zotit fal. Pastaj vazhdonte, e rrethun njerëzit, i thonin lutu dhe për mua. Edhe nuk bënte më jetë rahatshme. Aq i sinqert dhe aq i devotshëm sa po u shmang nga i haxh i atij viti, nuk dihet më ku ka jetu edhe nuk është përmend më emri i tij. Shkoi jetoi në një vend që nuk e njihnin, edhe derisa ka dhënë shpirt asnjë se di se ku shkoi. Se i mjaftonte që ti ishte i panjohur në tokë, po i njohur shumë në qiell ke i madhi Zot, i qofshim atij fal. Islami është feja, kuptimi më real dhe më i drejt për drejt që kemi mundësi të arrijmë gjithë. Pyetja që shtrohet e Uvejsi, si arriti këtë gradë kaq madhe ke i madhi Zot? Profeti ai tha qartë, respektues i madh ndaj nënës tij. Që do të thotë, të begatoft i madhi Zot që jesëm në xhamie na dëgjon. Gjithë kemi mundësi me u bë e Uvejs. Si nëna që e ka pranë. Nëna dhe babai, po në këtë rast nëna.